Ja çfarë formule qeverisje do të shkonte për shtatë Shqipërisë. Demokristianët kërkuan sot krijimin e një qeverie, siç e quajtën ata të kompromisit historik dhe formula është kjo. Qeveria do të ndahet mes dy formacioneve politike kryesore, Aleancës për Shtetin që është aktualisht në pushtet dhe Bashkimit për Demokraci. Ndarja e ministrive do të jetë e tillë. 10 ministri do t'i marrë Aleanca për Shtetin dhe 7 ministri Bashkimi për Demokraci. Diçka është menduar edhe për formacionin politik e Djathtë e Bashkuar Shqiptare. Sipas demokristianëve, atyre u duhet dhënë një ose dy ministri. Veç kësaj, sipas kësaj formule, kryeministri duhet jetë i Djathtë. Demokristianët mendojnë se kështu garantohet bashkëpunimi. Demokristianët që e bën të ditur këtë formulë në konferencën e sotme për shtyp e konsiderojnë një qeveri të tillë të domosdoshme për situatën e krijuar. Sipas tyre, kjo qeveri do të nxjerrë vendin nga kriza, do të vendosë stabilitetin ekonomik, do ta bëjë vendin me kushtetutë dhe do të përgatisë zgjedhjet e reja të parakoshme. Kryetari Bushati thotë se partia e tij nuk është konsultuar me aleatët e Bashkimit për Demokraci për këtë formulë, por ideja sipas tij është një logjik tërësisht demokristiane.